Legjislatura e re ka nisur me një qasje të re të kryeministrit Rama ndaj kundërshtarëve të tij politik. Në fjalën e parë në kuvend në mandatin e ri, kreu I qeverisë shtriu dhe një herë dorën e bashkëpunimit ndaj Partisë Demokratike, ndërsa kërkoi që problemet e brendshme t'i zgjidhin bashkë. Dora jonë është shtrirë drejt Partisë Demokratike. T'jemi të qartë, ne nuk duam asnjë lëshim nga ju. Po jemi gati të dialogojmë me ju për çdo lëshim që ju doni. Asnjëherë unë dhe kjo shumicë qeverisë nuk do të pranojmë asnjë lloj ndërmjetësuesi huaj për të zgjidhur problemet, ngërçet, krizat e brendshme politike apo institucionale. Programi I ri socialistëve është I përpiluar në bazë të premtimeve elektorale, por kryeministri u zotua se secila prej pikave do të realizohet. Unë ndjehem vërtet mirë sot që nuk ka asgjë të premtuar në fushat që nuk është në program. Madje në debatin që kemi bërë me grupin e programit, kam thënë, merrni programin e fushatës, ta votojmë në parlament dhe të qëndrojmë një për një. Një ndër pikat më të rëndësishme në program është dhe rritja e pagave. Kjo shumicë qeverisë për gjatë ti mandati do të rrisë pagat e edukatoreve, të mësuesve, të mjekëve, të infermierëve me 40%. Do të rrisë pagat e administratës publike me 30%. Do të rrisë pagën mesatare në administratë nga 72.000 lekë të reja në 85.000 lekë të reja në muaj. Në vëmendje, kreu I qeverisë solli dhe Open Balkan, si dhe mos marrëveshjet me Kosovën për këtë nisë. Serbia, po që puna për Balkanin e mbyllur, tregun e Kosovës e ka marrë gjithën, që t'jemi të qartë. A duhet kërkoj falje Serbia për spastrimin etnik dhe për krimin e luftës? Po, nuk e luan topi. Gjithatë, bijem dakord për Balkanin e hapur, ne duam dhe unë dua që me qeverinë e Kosovës ne të bashkëpunojmë ngushtësisht. Ta trajtojmë të mos dakordësi me respekt. Lulzim Basha nuk nguroi ta kundërshtonte kryeministrin që prej Karrigës, por mesazhet e tij u injoruan nga ky I fundit. Përveç pandemisë dhe aleancën tuaj me virusin, edhe aleancën...